Përshëndetje të nderuar teleshikues të Drita Televizion, ne jemi së bashku në këtë edicion informativ i njohim me zhvillimet e ditës. Deputeti i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi është përplasur sërish në distancë me antarët e kryesisë së Partisë Demokratike, të cilët pas vendimit për të hapur garën për kreun e ri të PD-s, duket se ka nisur të zhvillojnë dhe zgjedhje të reja. Një prej tyre është zgjata e mandatit të krerëve të degëve dhe plotësimin e vakancave me krerët e degëve. Pas i doli nga mbledhje e grupit parlamentar, Bardhi tha se ky grup antarësh të kryesisë kërkon të marrë kompetencat e sekretarit të përgjithshëm. Partia Demokratike duket se ka hyrë një kaos total. Kryesia e Partisë Demokratike pak ditë më parë vendosi që të shkohet në zgjedhje në 29 korrik, por duket se arritja e këtij objektivi po sjell përplasje. Gazmend Bardhi mblodhi sot grupin parlamentar për diskutuar mbi mënyrën se si do veprohet dhe ai ka paralajmëruar se nuk pranon të organizojë zgjedhjet. Nga ana tjetër, kryesia ka vendosur të anashkalojë Bardhin. Mësohet se në shumë degë janë vendosur kryetar të komanduar për të organizuar zgjedhjet, duke qenë se në shumë degë nuk ka kryetar, kryesia ka vendosur të veprojë vetë. Po ashtu, edhe disa kryetar janë zëvendësuar, një ndër ta është Sajmir Koreshi në Lushnje. Mirë po, kjo lëvizje e saj ka sjellë reagimin e Bardhit, i cili akuzon antarët se kanë marrë kompetencat e ti. Tjetri nuk kanë firmosur asnjë vendim të kësaj natyre. Dhe nuk do të firmos asnjë vendim që bie ndesh me statutin e Partisë Demokratike. Sekretari i përgjithshëm, nuk kam dieni për një propozim të tillë, pra nuk jam vënë në dieni para prakisht, ndërkohë që organizimi i Partisë Demokratike është përgjegjësi statutore e sekretarit të përgjithshëm. Me sa duket, kanë vendosur të ushtrojnë kompetencat një grupi caktuar individësh, kompetencat e sekretarit të përgjithshëm, janë në të drejtën e tyre, ashtu si që sekretari i përgjithshëm është në drejtën e ti për të qëndruar strikt zbatimit të statutit të Partisë Demokratike. Përgjigja ime e vetme sot është që sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike është i vendosur për të zbatuar statutin. Çdo kush tjetër që ka vendosur të ecë përpara në procese antistatutore, sigurisht bën zgjedhjen e tij. Unë bëj zgjedhjen time, ashtu siç e kam bërë në betejat që kam bërë që nga 9 shtatorje deri më sot, me koherencë të plot që do duhet jetë statuti, rregullat që sigurojnë bashkëtesën në një parti politike. Pa statut dhe pa rregulla nuk mund ketë bashkëtet. Partia Demokratike ka institucione, ka sekretarin e përgjithshëm detyr, ka kryesinë e partisë në detyr, ka këshillin kombëtar në detyr, ka kuvendin kombëtar në detyr. Nëse një parti politike nuk ka organin më të lartë vendimarrës që drejton partinë mes dy kuvendeve, nuk mund organizoj asnjë proces zgjedhor. Bardhi nga ana tjetër ka kërkuar në mbledhjen e grupit që të mblidhet Këshilli Kombëtar, pasi vetëm ai mund të hapë zgjedhjet në parti, por disa deputetë kanë dalë kundër. Ata pretendojnë se shumica e antarëve të Këshillit nuk janë, kështu që ai është jo funksional. Duket se tani të gjithë rolin drejtues të Partisë Demokratike e ka marrë kryesia. Kjo e fundit vendosi javën e kaluar që të ketë zgjedhje në 29 korrik dhe duket se nuk ka kthim pas në këtë aspekt. Ashtu si që ka bërë të zakonshme, tashmë lideri i opozitës Sali Berisha vijoi të denoncojë në daljet publike nga Selia Blu, atë që ai e quan farsë elektorale të 14 majit. Së fundmi ajo fokusua tek procesi i votimit në Elbasan, që sipas Berishës ishte shëmbulltyra më e keqe e këtyre zgjedhjeve. Ish kryeministri Sali Berisha vijoi këtë të hënë me akuzat për farsën elektorale në zgjedhjet vendore të 14 majit nga Selia Blu. Berisha publikoi disa video ku sipas tij tregohet qartasi se si janë manipuluar votat nga qyteti Elbasanit. Kjo është shtet, kjo është kriminalja elektorale Xhulja Çolla, punojse e OSSH-s në Elbasan, njëkohësisht aktiviste e Partisë Socialiste. Ajo shoqëron në qendrën e votimit një qytetar tjetër dhe voton për te, voton për qytetarin. Tek qendra votimit 2312, prej kriminelsh elektoral të hapur të operatorve socialist, votimin e tyre, kontrollin e plot të tyre mbi votën e qytetarve, votimin e tyre për qytetarët, format e votimit, jashtë të gjitha standardeve ligjore kushtetuese të vendit dhe ndërkombëtare. Atë çka tregojnë kamerat në Elbasan, ajo është shëmbulltyra
e shëmtur e këtyre zgjedhjeve. Berisha gjithashtu ftoi qytetarët që të bashkohen në protesta. Ballemi me mosbindjet civile me këtë regjim që nuk na lejon të votojmë, me këtë regjim që kontrollon votën tonë, manipulon votën tonë dhe është i aftë të shkel çdo ligj, çdo vendim në mënyrë që të grabit mandatet e pamerituara. Teksa vijojnë në mbledhjen e provave të cilat sipas Berishës do të faktojnë farsën elektorale të 14 majit, vetë kreu i këtij grupimi opozitar është shprehur se nuk do të njohë kurrë rezultatin e zgjedhjeve vendore. Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka komentuar reformën rritjes së pagave nga qeveria në një dalje për mediat. Meta tha se kjo rritje pagash kishte efekt elektoral dhe sipas tij është një rritje selektive. Meta tha se kuvendi që prej shtatorit ka bllokuar një propozim të Partisë së Lirisë për rritjen e pagave, ndërsa theksoi se reforma aktuale thellon pabarazinë sociale. Kreu i Partisë së Lirisë ka cilësuar si një manovër elektorale vendimin e qeverisë për të rritur pagat në një dalje për mediat. Meta tha se me këtë vendim rrezikohet thellimi i të skashëm i pabarazisë, ndërsa shtoi se kryeministri në këto kushte merr 23 herë më shumë se pensionet në qytet. U premtua rritja ekonomike 4.84% për vitin aktual 2023, por Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar parashikojnë se vështirë se mund të arrihet edhe në 2.2%. Vetëm në 9 vitet e fundit janë marrë mbi 4 eurobonde për të financuar borxhin e jashtëzakonshëm publik që ka kaluar mbi 100%, ndërsa kontratat e PPP-ve kanë shkuar sa 50% e prodhimit të brendshëm bruto dhe fuqia blerëse e një familje shqiptare që merr pagë minimale është më ulta dhe më e mjerueshmja në rajon. Përsa kohë që pagat nuk do nxiten nga ekonomia, çdo rritje me urdhër vetëm do të rrezikoj të kthehet në një bumerang social. Me ndryshimet e bëra, sipas kreut të Partisë së Lirisë Ilir Meta, kryeministri merr 23 herë më shumë se një pension mesatar në qytet dhe 38 herë më shumë se në fshat, duke thelluar kështu një paparazi sociale. Kjo rritje e pagave, që u trumbetua nga majoranca për të përmirësuar mirëqenien e administratës publike, rezulton të sjelli thellimin e një pabarazie të tejskashme. Në qoftë se paga e kryeministrit ishte 7 herë më e lartë se paga minimale, me këto ndryshime, ajo ka shkuar 10 herë më e lartë se paga minimale. Në qoftë se paga e kryeministrit ishte 13 herë më e lartë se pensionin në qytet, sot me këto ndryshime, kryeministri merr 23 herë më shumë se pensioni mesatar në qytet. Në qoftë se paga e kryeministrit ishte 22 herë më e lartë se pensioni mesatar në fshat, sot ajo ka shkuar 38 herë më e lartë se pensioni mesatar në fshat. Në qoftë se paga e kryeministrit ishte më përpara 32 herë më e lartë se ndihma ekonomike mujore për një familje me 4 anëtar, sot kjo diferencë thuajse është dyfishuar në krahasim e më parë. Ditën e hënë, Komisioni i Çështjeve të Brendshme i Home Office në Britaninë e Madhe ka publikuar një raport në lidhje me kërkesat e azil kërkuesve shqiptar në Angli. Në një asnjë rast nuk do të ofrohen azil për shqiptarët, pasi Shqipëria është një vend i sigurt, nuk është në luftë dhe si një vend kandidat aspiron për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, thuhet në raportin e bërë publik. Në asnjë rast nuk do të ofrohet azil për shqiptarët, pasi Shqipëria është një vend i sigurt, nuk është në luftë dhe si vend kandidat aspiron për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Ky është vendimi i publikuar këtë të hënë nga Komisioni i Çështjeve të Brendshme i Home Office të Britanisë së Madhe. Sipas raportit, Anglia nuk ka asnjë bazë që të pranojë mira kërkesa për azil nga qytetarët shqiptar, konstaton Komuniteti i Çështjeve të Brendshme. Gjithsesi, theksohet se disa qytetarë shqiptar kanë kërkuar azil me argumentin se janë viktima të trafikimit dhe se disa vajza dhe gra
janë të rrezikuara nga ky lloj krimi. Theksohet se Britania e Madhe ka detyrimin të mbështesë viktimat e trafikimit dhe t'i kthejë në Shqipëri vetëm nëse ata do të marrin masat e duhura për t'u mbrojtur. Në gjuhën e shifrave, vitin e kaluar, 1/4 45.755 njerëzve që kaluan La Manshin me barka të vogla erdhën nga Shqipëria dhe shumica kërkuan azil. Brenda një viti, numri i shqiptarëve që mbërritën në Angli me gomone u rrit nga 800 në 12.301, një rritje kjo sa e papritur dhe e pashpjegueshme. Gjithsesi, në qershor 2022, 51% e kërkesave për azil nga shqiptarët u pranuan, një shifër e lartë kjo nëse krahasohet me kombësitë e tjera europiane. Një arsye fuqishme për të emigruar është ekonomia. Shqiptarët i ndërmarrin këto udhëzime të rrezikshme me gomone për të fituar të ardhurat dhe dëshira për të ardhur në Britani do të vazhdojë, shkruhet në raport, derisa Shqipëria të bëhet më e bekat. Sipas raportit të Home Office, vetëm 325 viza pune u dhanë shtetasve shqiptar vitin e kaluar. Kjo tregon se vështirësitë për të siguruar një vizë pune në sektorin si ndërtim dhe bujqësi janë të mëdha. Sipas soi, shqiptarët kanë zgjedhur rrugën klandestine për të emigruar drejt Britanisë së Madhe. E të zëmëtej me të tjera informacione, Arbër Murataj, djali Admir Murataj, është shoqëruar pak ditë më parë në policinë e Tiranës për të dëshmuar në lidhje me vrasjen e 19 vjeçarit Steven Toshkëze. Ai ka deklaruar se nuk ka lidhje me ngjarjen dhe se nuk ka qenë prezent në momentin e sherrit. Arbër Murataj, djali Admir Murataj, është shoqëruar pak ditë më parë në policinë e Tiranës për të dëshmuar në lidhje me vrasjen e 16 vjeçarit Steven Toshkëzi. Ai ka deklaruar se nuk ka lidhje me ngjarjen dhe nuk ka qenë prezant në momentin e sherrit. Pasi është marrë në pyetje, Arbër Murataj është lënë sërish i lirë dhe deklarimet e tij janë referuar në prokurori për vlerësim. Sipas burimeve, lënia e tij i lirë është bërë pasi ka rezultuar se me 19 prill, kur ndodhi vrasja, ai nuk ishte i pranishëm. Për vrasjen e Steven Toshkëzi, janë lënë burga autori Aksel Hoxha, i cili u vedorzua në polici, si dhe miku i tij Enzi Maze, i përfshirë në sherr. Pista kryesore e hetimit është bërë sherri fizik që autori dhe viktima kishin pasur më herët për shkak të një vajze. Në dëshminë dhe në polici, Maze ka mohuar të ketë pasur dijen mbi konfliktin e Steven Toshkëzit me Aksel Hoxhain dhe sherri i tyre për një vajzë, duke deklaruar se sapo ishte kthyer nga Holanda ku studionte për menaxhim biznesi dhe kishte vendosur të takonte shokët e shkollës. Ai pretendon se është gjetur rastësisht në vend ngjarje. Prokuroria e posaçme paraqiti pretendën për rastin e incineratorit të Fierit, kërkon dënim me 6.8 vite burg për ish-ministrin e mjedisit, ndërkohë për ish-deputetin socialist kërkon ndryshimin e akuzës, duke i rikthyer akuzën fillestare për shpërdorim detyre si funksionar i lartë shtetëror dhe jo si funksionar publik, gjë e cila rëndon pozitën e Bllakos. Edhe për Arben Dervishin u ndryshua akuza nga korrupsion në sektorin privat në korrupsion në sektorin publik. Prokuroria e posaçme ka dhënë pretendën duke kërkuar dënimin me 10 vite burg për Lefter Kokën në lidhje me incineratorin e Fierit dhe 7 vite burg për Alçi Bllakon dhe ish sekretarin e Ministrisë së Mjedisit. Në gjykim të shkurtuar, Koka duhet të bëjë 6 vite e 8 muaj burg, ndërsa Bllakosi shkon në 4 vite e 8 muaj, ndërsa për Klodian Zoton kërkohen 12 vite me gjykim të shkurtuar shkon në 8 vite. Prokurori Dritan Prenc i lexoi pretendën ndërsa Lefter Koka dhe Alçi Bllako nuk kanë qenë pranishëm në seancë, por janë përfaqësuar nga avokatët e tyre të mbrojtjes. Prokuroria ndër të tjera kërkoi ndryshimin e akuzës për Alçi Bllakon, i cili ka pasur funksionin e sekretarit përgjithshëm në Ministrinë e Mjedisit edhe më pas atë të drejtorit përgjithshëm të akumit. Prokuroria i riktheu akuzat fillestare për shpërdorim detyre si funksionar i lartë shtetëror dhe jo si funksionar publik, e cila rëndon pozicionin e tij, dhe për Arben Dervishin u ndryshua akuza nga korrupsion në sektorin privat në korrupsion publik. Avokati Alçi Bllako, Sokol Haziza, e ka quajtur qëndrimin e spakut jo ligjor dhe antikushtetues. Është një qëndrim jo ligjor, jo në përputhje me kodin e procedurës penale dhe është një qëndrim për më tepër jo kushtetues. Unë kam deklaruar disa herë që organi procedural i hetimit, veçanërisht spaku, struktura e posaçme, vepron jo referuar vendimeve të gjykatës, vepron jo në përputhje me kodin e procedurës penale, duke dëmtuar interesat e qytetarëve në përgjithësi. Megjithatë, Togat Iziza nuk u shprehën duke i dhënë prokurorit të reflektojë edhe një herë për ndryshimet e akuzës. Mbi të gjithë, të përfshirët në dosjen e incineratorit të Fierit rëndojnë akuza për korrupsion, shpërdorim detyre dhe pastrim parash. Pas kësaj seance, i takon avokatëve mbrojtës të paraqisin mbrojtjen e tyre dhe më pas e ka fjalën gjykata.
Një 23 vjeçar shqiptar është vrarë me thik ditën e hënë në Athinë. 23 vjeçari Koçë Myftari është zhgëllitur me thik për arsye që ende nuk dihen. Shokët e tij e kanë dërguar në spital për të marrë ndihmën mjekësore, por ai nuk i ka mbijetuar dot plagëve të marra. 23 vjeçar shqiptar ka ndruar jetë tragjikisht në Athinë të Greqisë mëngjesin e sotëm. Viktima është identifikuar si Koçë Myftari nga Saranda, i cili ka humbur jetën për shkak të një plake të rëndë të shkaktuar me mjetprerës. Sipas policisë, në orën 05:30 të mëngjesit 23 vjeçari u dërgua në gjendje të rëndë në spitalin e Athinës me plakë të rënda të shkaktuara nga mjetprerës. I riu i është nështruar një ndërhyrje kirurgjikale, por mjekët e kanë pasur të pamundur të shpëtojnë jetën për shkak të plagëve të rënda. Mësohet se kanë qenë shokët e tij që e kanë shoqëruar për në spital, por më pas janë larguar. Policia ka arritur të identifikojë dhe të marrë në pyetje miqtë e tij. Çështja komplikohet edhe më tej nga informacionet se 4 vite më parë, në vitin 2019, viktimës i është vrarë i vëllai Ridian Myftari në Gjermani. Në të njëjtën mënyrë u vra dhe vëllai i tij, i cili u godit me thik nga një afrikan pas një sherri. Policia po eton shkaqet, por edhe nëse ekzekutimet e vëllezërve Myftari kanë lidhje me njëra tjetrën. Një 34 vjeçar është vënë në prangat e policisë së Tiranës mbrëmjen e djeshme pasi ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Gjermania për vrasje. Bëhet fjalë për Alidon Marqeshin, të cilët policia i gjeti një sasi kokaine gjatë një kontroll rutinë në mjetin e tij T-Benz. Alidon Marqeshi dhe një tjetër vran Xhoj Musaj në vitin 2017 dhe hollën në një liçen. 19 vjeçari shqiptar Xhoj Musaj u vra në prill të vitit 2017 në bregun e një liçeni në qytetin e ulmit të Gjermanisë, ku më pas trupi i tij u holl në ujë. Pas hetimeve të kryera nga autoritetet gjermane, u mësua se vrasja ishte kryer për gjakmarrje për një ngjarje të ndodhur disa vite më parë në Shqipëri. Mediat bën me dije se dy autorët shqiptar të vrasjes, një 47 vjeçar dhe Alidon Marqeshi, u arrestuan me lëndë narkotike në Tiranë. Dhe rezulton se pikërisht këta persona donin të hakmerreshin për një vrasje të ndodhur në vitin 2000 në Elbasan 10 vite para se të krye vrasja në Gjermani. Shqiptarët arritën ta dërgonin deri tek liçeni Xhoj Musajin, ku më pas e goditën 8 herë pas koke me çekiç, duke e lënë të vdekur në vend. Viktima Xhoj Musaj ishte nipi i personit që kriju vrasje në vitin 2000 në Shqipëri. Pasë kohe, familja e Musajit ka qenë DNA se i riu ishte kërcënuar me vrasje për hakmarrje, sipas rregullave të së drejtës zakonore të kanunit, sapo ka mbushur 18 vjeç. Kjo ishte edhe arsyeja pse ai u largua për në Gjermani, së bashku me nënën dhe vëllain e vogël. Dyshohet se autorët e vrasjes zbuluan vendmani imin e Musajit nëpërmjet fotove të postuara në llogarinë e tij në Facebook. Njëri prej autorëve të vrasjes, 47 vjeçari, identiteti i cili nuk bëhet me dije, kishte disa vite që jetonte në Gjermani. Dy vite pas ngjarjes, drejtësia gjermane e dënoi me burgim të përjetshëm për vrasjen në bashkëpunim të Xhojit Musaj. Kujtëm se një kontroll rutinë bëri që Alidon Marqeshi të përfundonte pas hekurave, pasi në mjetin e tij T-Benz u gjen një sasi kokaine. Nga aty nisi verifikimi për 34 vjeçarin, nga ku u verifikua se Marqeshi ishte i shpallur në kërkim në vitin 2017 nga autoritetet gjermane pasi dyshohet për vrasje. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 11 gradë Celsius. Ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 28 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1 deri në 9 metër për sekond në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 17 deri 28 gradë Celsius. Kukës 11 deri 15 gradë Celsius, Peshkopi 14 deri 21 gradë Celsius, Tiranë 17 deri 25 gradë Celsius, Durrës 19 deri 23 gradë Celsius, Kavaj 20 deri 23 gradë Celsius, Elbasan 16 deri 26 gradë Celsius, Berat 16 deri 24 gradë Celsius, Korçë 11 deri 16 gradë Celsius, Vlorë 19 deri 24 gradë Celsius, Gjirokastër 14 deri 22 gradë Celsius, Saranë 17 deri 21 gradë Celsius.
Teritori i Kosovës për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 11 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 22 gradë Celsius. Era do të vrë në drejtimin një glindor me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijojnë. Mitrovic 11 deri 19 gradë Celsius, Podujev 11 deri 18 gradë Celsius, Skënderaj 12 deri 19 gradë Celsius, Pej 15 deri 19 gradë Celsius, Prishtinë 12 deri 18 gradë Celsius, Gjakov 15 deri 22 gradë Celsius, Malishev 14 deri 20 gradë Celsius, Gjilan 13 deri 17 gradë Celsius, Ferizaj 13 deri 18 gradë Celsius, Kaçanik 12 deri 18 gradë Celsius, Prizren 14 deri 19 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.